Këtë të premte, Shkolla e Mesme Profesionale Beqir Çela ka zhvilluar një panajir me punime të nxënësve të klasave të nënta dhe gjimnazistëve. Gjatë fjalës së tij, drejtuesi i këtij institucioni arsimor, Fatmir Mërkuri, u shpreh se katër drejtimet që ofrohen në këtë shkollë janë njëkohësisht edhe më të preferuara në tregun e punës. Sot aktualisht ka 1420 nxënës në numrin më të madh të saj, në katër drejtime, drejtimi automekanik, elektroteknik, termohidraulik dhe teknologji informacioni. Këto janë katër drejtimet dhe katër profesionet më të kërkuara në tregun e punës. Qëllimi i panajirit është të promovojë por edhe të nxjerrë nxënësit të zgjedhin arsimin profesional. Ne i bëjmë një ftesë të hapur të gjithë nxënësve të klasave të nënta të vizitojnë laboratoret bashkohore të shkollës dhe ambientet, një nga më bashkohore dhe më të vlerësuarat sot në Shqipëri, si dhe mandej pastaj janë në pikën e zgjedhjes se çfarë do duhet zgjedhin arsimin profesional apo arsimin e përgjithshëm. Qëllimi jonë shkon drejt arsimit profesional për të garantuar të ardhmen.